Partia më e madhe opozitare në Republikën e Maqedonisë së Veriut do të vijojë me protesta, të cilat po zhvillohen në Shkup. Mbështetësit e VMRO DPMNE-s janë mbledhur përpara godinës së qeverisë dhe Ministrisë së Jashtme duke kërkuar largimin e kryeministrit Zoran Zaev pasi sipas tyre ky fundit po arrin një marrëveshje të fshehtë me Bullgarinë. Do të kemi në këto momente në lidhje të drejtë për drejtë me gazetaren tonë në Shkup Ferikan Iliazi, e cila ndodhet mes protestuesve. Ferikan, të përshëndes. Atëre, cila është motoja e protestës sot me që po zhvillohet në Shkup e thirur nga opozita kryesore maqedonase? Mbetër opozita tashmë edhe ju thatë për disa ditë më radhë është duke protestuar për shkak të cënimit të identitetit nga ana e bullgarëve, të identitetit dhe gjuhës maqedonase, gjë që ka çuar edhe deri tek bllokimi i rrugtimit të Maqedonisë së Veriut në Bashkimin Evropian dhe për këtë shkak VMRO DPMNE-a proteston kundër qeverisë Zaev, për të cilën dyshon se po bën negociata të fshehta në të cilat është vënë në pikpyetje pra identitetit dhe gjuha, gjë për cilën Bullgaria duke që po ashtu nuk po lëshon pe dhe po hon që maqedonasit kanë preardhje bulgare dhe se nuk ekziston një pakicë maqedonase në Bullgari nga e cila po ashtu kërkoje që të hiqet dorë. Protestuesit shumica mbajnë pankarta ik Zaev, kërkojnë dorëheqje prej tij, ndërsa kërkojnë edhe që të shpalose të gjithë çka rreth atyre bisedimeve të fshehta për të cilat thonë që po zhvillohen gjatë këtyre ditëve të fundit mes zyrtarëve të Maqedonisë së Veriut dhe bullgarëve në kuadër të Bashkimit Evropian, pra me ndërmjetësuese Gjermaninë. Mirpo ende nuk ka patur ndonjë deklaratë si kundër përgjigje nga kryeministri Zoran Zaev, pasi që dje kjo parti edhe një ultimatum i ka dërguar që të zbuloj gjithçka për çka po negociohet dhe ta kyç edhe opozitën në këto bisedime, pasi që është domosdoshme që edhe ajo tjetë pjesë dhe të mos lejoj, siç thon, shitjen e identitetit ose gjuhës. Ferikan, kur opozita maqedonase thot se ka një marrëveshje të fshehtë, çfarë provash ka paraqitur kreu i VMRO DPMNE-s? A i thot që ka informacionet e ti personale se gjatë të pak të njatë fundjavës ka patur takime me zyrtarve të Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarve, janë sigurisht informacione politike që i vinë nga rrethet e ti dhe kërkon që të paktën ai e din tashmë që ka bisedime, mirë po nuk e di përmbajtjen atyre bisedimeve dhe kërkon shpalosjen e tyre për shkak se vlerëson se kjo gjë, kjo temë, e cila është aq e ndjeshme, nuk duhet lihet vetëm në dorë të qeverisë ose disa zyrtarëve, por për të duhet pyetur edhe opozita, por edhe populli në përgjithësi në Maqedoninë e Veriut, i cili është i ndjeshëm ndaj këtyre temave, sidomos populli maqedonas, për shkak se cënohet, siç po them edhe një herë, identiteti dhe gjuha dhe kërkohet të hiqet dorë nga një pakicë maqedonase në Bullgari, gjëra të cilat janë shumë të rënda për një popull sigurisht dhe nuk ka një mesatare në këtë gjë. As Bullgaria, por as Maqedonia e Veriut nuk heqin dorë dhe shifet nëse bashkimi do të shohim nëse Bashkimi Evropian do të arrijë që t'i afrojnë deri tek ndonjë pikë të përbashkët Bullgarinë dhe Maqedoninë e Veriut. Po, Ferikan, duket sikur Zoran Zaev është mes dy zjarreve. Nga njëra anë akuzohet nga opozita maqedonase se po kryen një marrëveshje të fshet me Bullgarinë, por nga ana tjetër ishte pikërisht kryeministri që duke mos pranuar kërkesat e Bullgarisë, kjo e fundit vendosi veton bullgare duke bërë që Maqedonisë së Veriut të mos jepet mundësia për çeljen e bisedimeve. Si po komentohet gjërësisht në Republikën e Maqedonisë së Veriut gjitha këto zhvillime që duket sikur protagonisti i tyre është kryeministri Zoran Zaev? Sigurisht që kjo temë që rrit tek kësaj është shumë e ndjeshme, askush të paktën nga pala maqedonase, qofshin në opinionist ose çfarë do kategorie tjetër e njerëzve që përbëjnë jetën publike, nuk pajtohet me kërkesat e Bullgarisë, të cilat janë teje drastike dhe janë i prekin linjat e kuqe të maqedonasve. Të heqësh dorë nga identiteti jot si maqedonas dhe të pranosh se je bullgar është një temë shumë e ndjeshme e cila besoj që nuk do bëhet ashtu si kërkon Bullgaria, mirë po për të gjetur një pikë të përbashkët sigurisht që edhe maqedonasit do duhet të sakrifikojnë diçka, por edhe bullgarët do duhet të sakrifikojnë diçka për shkak se ka një periudhë më gjatë kur ata insistojnë për figura të caktuara historike që janë me preardhje bullgare, ndërsa nga ana tjetër edhe maqedonasit të njëjtat figura i trajtojnë si figurat e tyre historike dhe këtu nuk duhet
duke që ka një mesatare ose pikë përbashkët ku mund të merren vesh, por nëse Zaev ka patur një propozim që gjithë ti pranojnë dallimet ose gabimet e të kaluarës dhe thjesht shohim paraardhmërinë, mirë po Bullgaria është ajo e cila nuk pranon që të hiqet dorë nga e kaluara dhe thjesht në bazat të kaluarës të ndërtohet edhe ardhmja. Perikan, faleminderit për raportimin e drejt për drejt nga Shkupi.